Këtë muaj, këngëtari i njohur Ledri Vula zgjodhi tanis ndryshe. Ai pranoi për herë të parë publikisht historinë shumë përfolur të dashurisë me Sara Hoxhën, me anë të një fotoje që çmendi rrjetin. Në foto, çifti shfaqej duke u përqafuar, por mira komente vërshuan. Nga ai moment, ata nuk fshihen më, por tashmë mund t'i shohim lirshëm bashk. Së fundmi, Sara ka publikuar në Instagram disa foto nga një eksperiencë frikshme që ka kaluar me Ledrin, teksa ndodheshin me pushime në Dubai. Nëse ju tërheqe dhe ju frikson në të njëjtën kohë, kjo do të thotë se duhet ta bëni. Kjo ishte gjëja më e frikshme dhe më emocionuese që kam bërë ndonjëherë në jetën time. Gjithashtu përvoja më e bukur deri më tani. Kush nga ju do ta bënte? Ka shkruar Sara në Instagram, por pasaj shihet edhe Ledri Vula.